tek një tjetër koment në këto momente. Kemi një qytetar që na shkruan që është i det lindjes, një shkurt i 82-shit, i lindur në Korçë, por nuk jep një orë të lindjes. Ka aplikuar 2 herë për vizën në Itali dhe nuk ka marrë asnjë përgjigje. Thot që kam aplikuar përsëri në 2 dhjetor dhe a do të marrë një përgjigje këtë herë. Një shkurt i 82-shit, i lindur në Korçë. Para ku është te ky aplikimi i fundit i datës 2 dhjetor? Në fakt, tendenca për të ndihmuar në çështjet e udhëtimeve të veta do të fillojë eksaktësisht në muajin prill. Kështu që me shumë pak durim, ose shpresoj që gjërat të ndodhin ose çështjet zyrtare të ndodhin sa më afër prillit, sepse prill shtator duket sikur ka një vendosje edhe pse kanë bindjen që lidhet me çështjet të profesionit, kudo që të jetë, sido që të jetë, merret një vendim i rëndësishëm profesional. Ndërsa për ndërimin e vendit, ndoshta do të duhet të funksionoj pak ndryshe, do të duhet të gjej një forum ndryshe nga mënyra se si ka zgjedhur apo të zgjedhë të gjej një rrugë tjetër brenda kornizimit apo brenda ligjit. Gjithsesi, si vjet ka një vendosje, një vendim shumë të rëndësishëm për sa i përket çështjeve profesionale dhe shpresoj që të jetë një kontratë shumë e mirë puna atje ku do.